nuk do kishit lindur në Shqipëri, në cilin shtet do doni të kishit lindur dhe të jetonit? Në cilin shtet? Po. Qytetin e Kukësit. Në Kukës? Po. Po Kukësi nuk është shtet në vete. Shtet në vete. Së shtet në vete atyre do kisha lindur në Tiranë. Në Tiranë? Po. Po as Tiranë nuk është shtet në vete. Apo për ty është shtet në vete? Për mua është shtet në vete Tirana. Po çka ka më shumë Tirana se vendet e tjera? Çka ka më shumë Tirana se shtetet e tjera? Çka ka më shumë? Ço të them, mund të di. Ço të them? Ku do preferoj, Tirana apo Kukësin? Jo, do preferoja Kukësin, sa vetë lindja ime. Kto më? Shqipëria. Ja. Po, çka? Më shumë vendet e tjera. Po pse vendet e tjera çka kanë më tepër? Ekonomi pas punove, s'ke ekonomi. Shqipëria, s'ka si vëni jotë. Në Amerikë. Po se di, se pëse në Amerikë. Nuk e di. Si vëni jotë s'ka si vëni po. Fërgë e ligë të shi. Bo gjitë qikë në ropë. Më së të rinë to. Në tëmë që. E ka fjallë të të qenë, për e kërë në Shqipëria për jo. Pëse së për qenë sa vëni im Shqipëria jo? Edhe ekonomia. Ekonomia të që vasë që të tjetë gjenë ekonomia, po. Shqipëria vene jatë, vene jatë, sa vene jatë pa vene jatë. Se ka me nduar me të gjë. Këtë në parë, këtë të mirë me i bukur, ose më mirë ekonomikisht në shtetë? Së të thimë të thimë. Në të ndronë Shqipërinë, në thimë. Dhe jo, ka më në këtë gjë? Se ka me nduar fare në një të gjë, në të gjë, në rrasë se... Po në që të dhëtimi mund tja, do këshë dojë në që e i në jo në Shqipëri. Në që të dhëtë jemi. Asi. Se është logikshme të me ndojë njëri. Nuk e nani sa është e qarë që në Amerikë, do është ta. Po pëse në Amerikë? Nuk e di, nuk e të mirë. Shumë gjëra më mirë se këtu. Në Amerikë në të një shtetë ati, apo së kemi preferenës? Në qytetin e Floridës. Florida. Bashkë në gjitë me shoqen. Në Kinë. Gjermani. Gjermani? Pa. Se është një nga shtetet më të zhvilluar të Evropës dhe botës. E shë vitë më të ardhë në ne? Pa. Unë kanë minu Shqipërë dhe nuk jetoj tu. Kam jetuar dhe në Angli, dhe në Amerikë, edhe në Greqi, dhe në Greqi do jetoj. Në Greqi me Angli dhe Amerikën? Po. Që ka më shumë Greqi, apo? Po ka kohën. Janë njerëzit më të afrushëm. Ndoshta nga që kam vite aty. Kush Amerika dhe Anglia është si pami e bukur. Si vëndi bukur është. Njerëzit shumë të ftohtë. Në Shqipëri që mungon? Në Shqipëri djetë që mungon. Qeverisja shumë e keqje e vërnitur. Edhe të argumentoj këtë gjë. Në qofë se për shumë një deputet grek ka një gocë si puna jote dhe një deputet shqiptar ka një qunë si puna e këti zotërisë. Deputeti grek do të thotë ty si gocë ke lekët, do vesh të studiosh në Amerika, apo në Anglia, apo nuk e di, kurse këti i zotëris, deputeti shqiptar do t'jepi 5 diploma të paguara, po diploma nuk t'jep lekët, nuk t'jep mendje. Më kupton, kjo është diferenca midis një deputeti shqiptar dhe një deputeti grek. Dhe Shqipëria prandaj nuk duhet si përpara, se këta do na qeverisin fëmijët e këtyre. Po, në Zvicër. Po Zvizë ka standart ekonomik. Ti imagjeroj një doktor merë 12 euro në muaj, e tha për ditë televizorit. Kurse këtu marrin 400.000 lekë dhe po që e lakë të shtrojë shpital, po së patë e lekë, dhe sa patriota. Se këj i gjatë i gjeshë boshet nuk ka burë më të poshet në klopi doksor. Bashë me të pshatarën me të ignorantin, të landë balën dhe këj karkalesi i bashkisë. Dhe gringë të popullë. Jo, vëllai tani. Ha? Bukuria, vjen Shqipëria për pak?
Prokurori po ka, po janë politikanë të idut, nuk ka si Shqipëria, me pasuri natërore, me klimë të mirë, me tjera tjera. Gjermani. Përse me Gjermani? Përse për duket, ajo me drejtë. Nga në ekonomike apo? Ekonomike, ndaqë, psikologike, ndaqë, si të duhesh ti. Po klima që është pak? Klima? Pa. Se në që klima keni? Një lojës, e të klima në në vetë. Ta është totë. Totë s'ka problem. Po për Shqipërinë si komentoni? Si. Që mundon këtu do me thënë që? Tu më mojë zdoj gje. Zdoj gje më mojë, tu s'ka për të bërë dhe njërë. Kemi ka një vite, do bërë. Do thot që nuk ka shtetë. Nuk ka dretusë. Në gjithë botën vjedhin, po këtu vjedhin shumë. Njërë. E korupcionin gjithë botën, pa ta mendojnë për popin. Tu s'mendojnë asë njërë, tu mendojnë vetë për vete. Se cili, thot, s'më duhet moment. Kalojmë me kaluar, kalojmë. Do bëhet. Një aftonë që njëri u ka shpresë, po shpresë është e kotë, shpresë është e vdekur. Nesër më mirë. Po ku është kjo nesër? Vjenë nesër, mja prapë nesër. Nesër, ngellit nesër që të bëmë. Ngellit që një fëtanë një kote. Pasuaj, hajtë qatë bëjmë. Mos kam dinë Shqipëri farë, jë. Asu, kënë Itali të dy. Pra, do tonë të tojmë Itali? Apo i tonë i Itali? Jo, se tojmë, këtu